për të lumturi. Ju, si një personalitet i besimit ortodoks, jo vetëm si titullar dhe drejtues i gjithë besimtarëve ortodoks, keni një afërsi me atin e shet, keni pasur mjaft takime, keni pasur mjaft audienca edhe personale. In the beginning, I would like to say something more general, and after I shall come to this that you ask. Në fillim unë do doja që të thosha diçka më të përgjithshme dhe pastaj doja të flisja rreth pyetjes që juve më bët. I shall try to say this. Unë do të përpiqem, domethënë të flas kësaj më shumë direkt. Ne marrim pjesë në hidherimin e thellë për drimin e jetës së Papës së Madh, Gjon Pali II. Të këtij personaliteti të jashtëzakonshëm fetar, vizionar kurajos dhe lideri të shkjuar botëror, i cili duke dashur Krishtin me gjithën qenien e tij, luftoi me iniciativet e frymëzuar historike dhe force unike për bizoterimin e dashurisë barbotërore, paqes, lirisë, drejtësisë dhe pajtimit midis popujve të besimeve të ndryshme, duke lënë vullën e tij të ndryshme në historinë moderne, duke kujtuar me mirënjohje dashurinë e tij të veçantë për Shqipërinë. Lutemi me perullesi që Perëndia t'i fale prehje mes shenjtorëve të tij që rrezatojnë dritën e kryqin dhe të ngjalljes së Krishtit në bare botën. You asked me if I had personal contacts. Ju më pyetët mua nëse unë kam patur kontakte personale me. It was already in 82 when I was bishop and professor of the University of Athens. Ishte qysh nga viti 82 kur unë isha peshkop dhe profesor në Universitetin e Athinës. That I met the new Pope. Që unë takova papën e ri. In Rome, after a conference in the Gregoriana University, në Rom, we were together. Kjo ndodhi në Rom, to greet as it is the custom. Pasi u bë një konferencë në Universitetin Gregorian, domethënë sipas zakonit. He was in all his power and beauty. Domethënë ai ishte i njohur për fuqinë dhe për bukurinë e shpirtit. And it was real a lesson of humility and deep spiritual wisdom when dhe ishte me të vërtetë një shembull i përullësisë dhe i pjekurisë shpirtërore. He invited me when it was the time to bless the people and said, "You are also an Orthodox bishop, come together to bless the people." Dhe ai mua më ftoi në çastin kur ishte çasti i bekimit të njerëzve, më ftoi dhe mua dhe më tha dhe juve jeni një peshkop, e janë edhe ju që të bekojmë bashkë popujt. 25 years before, a young bishop there, domethënë ishin bëhet fjalë për 25 vite të shkuar më parë. Of deep love and humility. Domethënë unë isha atëherë një peshkop i ri dhe ai më shfaqi domethënë një kuptim të madh rreth përullësisë, dashurisë dhe you know that many times the relation between Orthodox and Catholics were not very good. Sepse në disa raste marrëdhëniet midis katolikëve dhe ortodokse nuk janë disi të mira, nuk janë aq të mira. Popes, they open new ways. Dhe ky pap hapi rrugë të reja për këtë. With the ecumenical patriarchs. Domethënë me takimet me patriarkët ekumenik, domethënë të shekullit kaluar të fundit. And then he always said, dhe ai gjithmonë ka thënë, it is a sin that we are divided. Është një mëkat i madh që ne jemi të ndarë. It is a scandal for the people. Është një skandal për njerëzit. And we don't make our mission as we must do. Domethënë dhe ne nuk e kryejmë misionin tonë ashtu siç do duhet ta kryejmë. It was after 3 years in Nairobi. Domethënë dhe era e dytë ishte pas 3 viteve nga kjo konferencë në Kenya. Domethënë ishte në 82-shin. He came Nairobi. Kur për të para i vizitoi Kenya, Nairobi. And I was one of the speakers in this Eucharistic conference. Domethënë dhe unë isha një nga folësit në këtë konferencën eukaristike që u krye. After many times when I became here primate. Domethënë pas kësaj shumë herë jemi takuar kur unë erdha këtu në Shqipëri. Not only he sent his own wishes, but we had continuous correspondence. Jo vetëm domethënë për hurimet e zakonshme gjatë festave, por ne kishim një korrespondencë të vazhdueshme. Easter it was a gift for me. Domethënë dhe ishte një dhuratë për mua, domethënë. To receive and of course to send this letter. Gjatë Krishtlindjeve dhe Pashkve që të merrja dhe të dërgoja mesazhe, që të këmbenim së bashku mesazhe. And love, the last letter that it was 25 January. Domethënë dhe letra e fundit që ka marrë ka qenë
Krishtlindjeve të fundit, 25 janar, domethënë, e cila shpreh dhe kishte një dashuri shumë të madhe brenda saj. In Assisi we were together. Në Assisi kur ne ishim aty së And bashku, then this shows exactly that he had relation with a lot of people around the world dhe ishte një fakt domethënë që ai kishte marrëdhënie me shumë njerëz në mbar botën in a very spontaneous and deep way. në një mënyrë të thellë dhe spontane. Of course, we say many words about his own personality, Zakonisht ne themi shumë fjalë rreth personalitetit të tij, domethënë të but drejtë. I think that the summary is that he was a man of God of love. Por kryesisht mund të them atë që ai ishte një njeri i dashurisë, i perëndisë së dashurisë. And for this reason he embraced everybody with this respect, Dhe ai domethënë e përqafonte çdo njeri me respekt, me dashuri, and he radiated this light dhe këtë dritë ai e rezatonte tek të of the love tjerët. of God to everybody and to Domethënë të everyone. dashurisë së Perëndisë për çdo njeri. Don't lose the religious dimension of this story. Domethënë nuk duhet që të humbet dimensioni i fesë, domethënë We në have histori presidents, fetare. we have prime minister, we Ne kemi have president, clever kryeministër, people, we have njerëz wise të people, urtë, njerëz të ditur, but the quality of Pope John was quite different. por cilësia e papës ishte kryesisht e ndryshme në A lidhje me. person of faith, a person of real, deep devotion to Ishte një God. person i besimit, një devocionit të veçantë që ai ishte përkushtuar. Prof, do you agree about you want Por to shoh se say ju e bini wonderful dakord me këtë. how was his contribution, but the Ju e summary dini mirë makes se the si ka heart qenë kontributi i tij. 100%. Jam Fakt dakord. të ri. Papa, në vazhdim të mendimit tuaj që si një vizionar i madh që shite për kohën dhe bas celebroi udhën e kryqit para 3 vjetësh bashkë me patrikun ekumenik Bartholomeu. Well, he invited us Ai in na the ftoi në, turn of the century. domethënë në mbarimin e shekullit, And kaluar. he had also a dream that unfortunately we were not able to realize. Dhe ai kishte një ëndër që për fat keq ne nuk jemi të aftë që ta realizojmë, nuk In ishim this të aftë meeting ta that we realizojmë. had all the Orthodox primates in Jerusalem. Domethënë ai, domethënë mblodhin gjithë primat ortodoks në Jerusalem. His desire was to be with us. Domethënë dëshira e tij ishte që të ishte me ne aty, i And mbledhur. the majority, we said, this is a blessing. Domethënë dhe ne thamë që kjo është But ky është some një bekim. didn't. Por domethënë I dikush don't like to go to details now. nuk dua të flas për And detaje, I por kjo nuk u tried, as realizua. representative of the Ecumenical Patriarchate, to make a text and to agree about this text and to realize this visit. Domethënë dhe është një domethënë që duhet të realizuar ky vizion i tij, domethënë mand një teksti që është bërë nga patriarkana ekumenike, domethënë për ta bërë këtë domethënë të mundshëm të ardhmë. Well, unfortunately my trip in Moscow was not possible and, well, we did not realize, but the text Neve këtë remains gjë, domethënë nuk e kemi ende realizuar, por teksti që është hartuar në lidhje me këtë, a ngjelet i text of all the shkruar. Christians towards the whole world. Domethënë teksti që të gjithë krishterët i drejtohen botës, mbar botës. Well, always he had new initiatives and new ideas. Domethënë sa herë kishte iniciativa të reja dhe ide të reja. Everybody knows his love for Albania. Çdo njeri e di dashurinë e papës për Shqipërinë. I remember after Assisi in 2002, Mua më kujtohet pa takimin në Assisi pas në vitin 2002. 1 week before the inauguration of the new cathedral here of St. Paul, Një javë përpara inaugurimit të katedrales të Shën Palit, after Assisi he accepted one by one the primates of the Orthodox Church. domethënë pasi takimi ai priti një nga një primatët e Kishës Orthodhokse. After the Ecumenical Patriarch, Pas patriarkut in his ekumenik, small office, në zyrën e tij të vogël, although he was tired until edhe pse ai domethënë ishte i lodhur dhe pak sa i sumur. we were only 2, Ne ishim vetëm 2. and he asked with great affection, Dhe ai na pyeti me How- dashuri të madhe, you go in Albania. si shkoni ju në Shqipëri? He had always a special interest for detail. Domethënë kishte një interes të madh sa herë për detajet. And when I explained to him that we are perhaps a more beloved, that we have here this, not only tolerance, but collaboration and love. Kur unë i shpjegova atij që neve këtu nuk kemi thjesht domethënë një tolerancë, por kemi një bashkëpunim dhe një His dashuri. faith was so illuminous for this. Domethënë ai ishte domethënë vetëm që ai gëzuar, por është ndrisë në fytyrë për He këtë had fakt. personal interest for what happens in Kishte Balkan. një interesim personal të fortë për çka ngjante këtu në Shqipëri, për çka And ngjan every në effort Shqipëri. for reconciliation and collaboration was really a joy for him. Domethënë dhe ishte një gëzim i madh për të zhdolli përpjekje për paqëtim dhe për ecje përpara në vllazërim. Δότη Καρδινάτσι,
we must see how critical he was, this Pope, Ne in critical times of history. Duhet ta shohim një fakt tjetër, duhet të shohim se sa kritik ishte ky pap në faza kritike të historisë. During the time that we had here in East Europe, well, Gjatë gjithë kohës që ne kishim në Evropën the Lindore, communist system, sistemin komunist, he was very critical and he said, no, it is not possible to have any progress without freedom. do të thënë ai tha diçka të madhe që nuk është e mundur të ketë një progres pa patur liri. But even after, when now we have another style of system, capitalism, Por tani kur ne kemi një stil tjetër të jetës që është kapitalizmi, he was always very strong to say, no, freedom is not enough. do të thënë tha që nuk na thon vetëm liria për të ecur përpara. We need love. Ne kemi nevojë për dashurinë. And not only we need love, but we must find the source of love. Dhe jo vetëm që ne kemi nevojë për dashuri, por do të gjejmë burimin e dashurisë. For this I said in the beginning, Për këtë he arsye is unë a thash në continuous fillim, message. Not what he said, do të but thënë what he was. do të thënë nuk ka do të thënë një rëndësi për mesazhin se çfarë tha ai, por çfarë ishte ai, çfarë përfaqësonte ai në And vërtetë. especially for the youth. Dhe në veçanërisht për të rinjt. Many decades before, the youth of Albania, Para disa dekadave, rinia e Shqipërisë, they were poisoned do të thënë ata ishin të helmuar by the idea that faith is for the stupid people, që nga një ide që feja është për njerëzit budallënj që nuk kanë mendje, or for the not very educated people. ose për njerëzit cilët nuk janë shumë të shkolluar. To have an example of a person of this type of quality, Do të thënë një person i cili dha një shembull të kësaj cilësie, intellectual, nga ana knowledge, nga ana intelektuale, profession, philosophy, and all these things. do të thënë nga ana filozofike profesionale, i cili pra ishte besimtar i vërtet, besonte realisht, nuk Politik. thjesht luante It's a great politik. message for the young people. Ishte papa pra dhe ai ishte një mesazh përbën një mesazh të madh për të rinjt. Now there is another difficulty for the young people, Tani ekziston një vështirësi tjetër për të rinjt e sotëm. that in order to succeed in their own life, Do të thënë në mënyrë që ata të ecën jetën e tyre, they follow this style of, well, of freedom that goes nowhere. ata që të kenë sukses, ata ndjekin një sistem lirie i cili nuk të çon asgjë kundër. An Nuk ka example like Pope Paul shows that if the young people, they would like to create something important in their own life, do të thënë edhe shembull të madh nga papa i cili u tha këtyre të rinjve, do të thënë nëse ata donin që të realizojnë diçka të madhe në they jetën e tyre, can go to this direction. ata nuk do të shkojnë domethënë në këtë drejtim. Of course, they will not be big leaders, Domethënë natyrisht ata domethënë nuk do të jenë thjesht lider. but it is not necessary to be sun. You Por- can be also moon, you can Domethënë be nuk është nevojshme star, të you jesh can thjesht be diell, electricity lamp. por mund të jesh edhe hën, mund të jesh dritë, pra që të sjell dritë e këtë tjetër, And you elektrike. can be a person that you radiate something very important if you are a person of faith, Domethënë ju mund të rezultoni diçka që është shumë e rëndësishme vetëm nëse jeni një person që i takoni besimi, of love, që një person i and all your dashurisë, talents will be flourished. dhe domethënë gjithë talentet e tjera që ju e keni do të lullëzojnë pas kësaj. Faith is not for the weak people. Besimi nuk është një gjë që u takon njerëzve të dobët. Faith makes the people strong. Besimi bën njerëzit të fortë. And faith is not for the museum, Domethënë dhe besimi nuk i takon thjesht muzeumeve. but faith is for the 21st century, most important. Por besimi i takon shekullit të 21 që është i rëndësishëm. And all these that speak about war and class of civilization, Dhe të gjithë ata që flasin për luftrat dhe për klasat e civilizimit, they must have the answer ata do të marrin një përgjigje. that faith is power of reconciliation and not of terrorism. Që besimi është fuqia e pajtimit dhe jo e terrorizmit. And I think that it is the most important comment that we do, Që ky është komenti më i rëndësishëm që ne bëjmë në këtë rast. this that Saint Chrysostom, that is a common saint for all Është Christians, ajo që thotë Shën Jan Gojarti, i cili është një shenjtor i përbashkët and was one of the beloved of Pope Paul, dhe ishte një nga shenjtorët e Gjon dashur Paul, për Papën who said, Gjon Pali, if you like to honor a saint, dhe që i cili thonë nëse doni që të nderoni një shenjtor, imitate a saint. atëherë imitojeni, ngjasojeni aty. And perhaps the most important what we can offer in these great days is exactly the Dhe- humble effort to say, Dhe gjëja më e rëndësishme që ne mund të ofrojmë në këtë ditë, domethënë, është shembulli i përulur për të thënë, Lord, help all of us a little to imitate this example o Zot, jep na mundësinë që të imitojmë këtë shembull of a man of God të njeriu të in the Perëndis, best way. që e ka realizuar këtë në mënyrën më të mirë. Ferdinand, since we are now in mass media, in television,
Me që tani ne jemi në televizion, në mass media, I think that we must remember that mendoj që duhet që të kujtojmë you që Papa media Gjon in the Pali best way. e përdori këtë domethënë media në mënyrë më të mirë. Perhaps it is the way that you Ndoshta është Papa që More përdori than anybody. domethënë të mass media më shumë se kushdo tjetër. the period, this one. Domethënë ndoshta ishte dhe periudha e tillë, në periudhë të tillë. But what he transmitted through the mass media is that Por ajo çka i transmetoi mend të mass medias it is ishte a big se power that can bring good or bad. domethënë ky pushteti i madh mund të sjellë të mirë ose të këqija. He belongs a little also to your own family. Domethënë sepse ai bën pjesë pak a shumë dhe tek He was familja not juaj. of any fear of the mass media. Ai nuk kishte asnjë frikë domethënë në mass media. And you know, in mass media, it is not what you say, Dhe në mass media nuk është ajo çka ju thoni. but what you radiate by your eyes. Domethënë çfarë ajo rezaton me anë të syve. And then what the others they discover in your soul. Domethënë dhe të tjerët çfarë zbulojnë tek ajo që ju tregoni. It was very important. Kjo është diçka tepër e His rëndësishme. contribution. Domethënë I know Ky është that një kontribut i madh. they said, well, it is a pity that the last years was so ill. Domethënë ka disa persona të cilët në këto vite e fundit thoshin që ai ishte shumë i sëmurë. These days I was thinking that it was another very important element. Unë mendoj që në këto ditë kam menduar që ky faktor bënte një element tepër të rëndësishëm. He showed the weakness also of the human body. Ai tregoi gjithashtu shfaqjet e dobësinë e trupit njerëzor. And that he must accept the other not as a big athlete in The his person- own, let us say, Ai domethënë nuk do strength, but also the person as weak with human difficulty. ai do të shfaqej që vetëm personi është një person i fortë, njeriu nuk është thjesht vetëm i fortë, atlet i fortë, por ka dhe dobësinë njerëzore, another domethënë që message. bën se mundet duhet që ta përballojë atë dhe ky është një tjetër That mesazh i important madh. is what somebody is. Domethënë ajo që çka është e rëndësishme është që çfarë është një person Even vetvete. ill and weak, he transfers Edhe qoftë dhe i sëmurë dhe i paqef ai transmeton te të this tjerët message diçka. of patience. Domethënë është një lloj për mesazh And durimi. even the fact that the most important person can be ill. Domethënë është një fakt që dhe personi më i rëndësishëm mund të jetë i sëmurë. And we must accept illness, Dhe ne duhet pranojmë sëmundjen. and we must accept also old years. Domethënë dhe këtë duhet ta pranojmë gjatë gjithë viteve. Today, you in the television, you create another idolatry. Domethënë sepse sot ju në televizion krijoni një idhujtari Young and strong tjetër. are the idols. Domethënë që idhujt janë ata që janë të rinj dhe And që janë dhe të no fuqishëm. person said no. Por ky person tha jo. Love is the idol. Not Domethënë the që idol, but is the God. dashuri, Perëndia është dashuri dhe dashuria është In Perëndi. this perspective, also the last years, they have something special. Domethënë dhe gjatë këtyre viteve ai pati u përballë me diçka të veçantë. It is not only for the young people something, Kjo nuk është diçka një mesazh ka të thjeshtë me but të it's also rinj, for the old people. por është një mesazh i madh dhe për të vjetrit, për të To moshuarit. be old is a beauty. Që ti jesh i vjetër në moshë ka një bukuri në To vetvete. be also ill can be a beauty. Por nganjëherë edhe ti jesh i sëmurë mund të jetë një And bukuri. power if you are united with Christ. Dhe fuqia qëndron në faktin nëse ju jeni bashkuar me Krishtin. And this is one other aspect of Catholicity. Domethënë kjo është një aspekt tjetër i gjithë përfshirjes, i mbar That all aspects botëshmërisë, of life can be beautiful që të gjithë aspektet e jetës mund të jenë shumë të bukura. when you are united with Him who is Kur ju who jeni is, të who bashkuar me was, atë who is to come. që i cili është ai që ishte, ai që është dhe ai që do të vi. Well, we thank you because you gave us a little. Ne të falenderojmë sepse ti na dhe një shtys për të menduar, për të Because here menduar. we came not in order to read a sermon, Sepse neve nuk kemi ardhur thjesht për të lexuar disa but in predikime, order to react in a more spontaneous way. Yes, por për yes, të folur në to mënyrë think sa a më little. spontane dhe të lirë. And it is not necessary to have big places in order to have this love. Dhe nuk është shumë e rëndësishme që të kemi But vende it të mëdhenj për të patur këtë lloj dashurie, The danger when we see the big personalities sepse rreziku kur takon personalitete të mëdhenj, is to say, well, this is very big, it is an Everest, what about me? domethënë që ky është shumë i lartë, është si një mal, është Everest, Everesti, the mountain. domethënë Well, I am nothing. unë nuk jam asgjë, si He mund has ta nothing takoj. to say to me. Domethënë ai nuk ka asgjë për të më thënë mua, është shumë lart. Pope said, no, I am a human being. Domethënë Papa tha jo, unë jam një qenie njerëzore. And he showed this humanity in his own last. Dhe ai Yes. tregoi këtë aspekt njerëzor gjatë këtyre viteve të I am fundit. a weak human being, but I love God. Domethënë unë jam një qenie e dobët njerëzore, por unë dashuroj Perëndin. And this makes the difference. Dhe kjo gjë bën komplet Then you can, ndryshimin. everybody of you do the same. Domethënë dhe bëni gjithë secili nga ju bëni të njëjtën gjë. Let us be a little more realistic. Le të jemi disa paksa më realist.
John Paul, by being responsible for Papa Gjon Pali II, duke qenë the përgjegjës church around the world, për kishën në mbar botën, he had the charisma to love ai kishte dhuratën për të dashur the big and the small të mëdhenjt dhe të vegjëlit, without making distinctions. pa bërë kurfar dallimi. Unfortunately, in the political life, we Për speak fat të about keq, this, domethënë jetën politike ne flasim rreth të mëdhenjve. and to give more respect and attention to the big. Dhe ne ju japim atyre ju kushtojmë më shumë pra rëndësi dhe më shumë vëmendje. But a spiritual leader, a Christian leader, Por një lider shpirtëror, një lider i krishterë, knows that those who would like to become first must be, e di që ata që duan që të jenë të parë duhet të jenë të fundit. and if you like, as Christ said, Domethënë edhe nëse to ju become first, you must be like the children. domethënë që nëse ju doni të bëni të parë duhet të jeni si ata fëmijët. Then the difference between small and big has no, Dhe diferenca midis të mëdhenjve dhe të vegjëlve nuk ka, and this nuk was the secret është, nuk and the freedom ka pra. of Paul. Dhe kjo është John sekreti i lirisë Paul. domethënë të Papës Gjon Pali II. It was not the big nations that they have importance for him. Domethënë për atë nuk ishin rëndësi kombet e mëdhenj dhe të fuqishëm. Everybody has his own unique value. Që gjithsecili për atë kishte një vlerë unike të And he vetëm. expressed this in the concrete situation. Dhe ai e shpreh këtë në për situata konkrete. See also his personal respect and esteem for Nën Terezë. Domethënë shikoni edhe për vlerësimin dhe respektin e tij personal për Nën Terezën. Excuse me that by being a historian I am always obliged to see the reality. Domethënë duke mos qenë një historian, unë jam ser i detyruar që të shoh se si është During realiteti communist period, gjatë periudhës Nën pra Terezë komuniste. did not have Nën the Terezë, possibility to help Albania. domethënë nuk kishte shumë mundësi për ndihmuar Shqipërinë. She was a missionary, Ajo ishte një misionare, not in Europe but in Asia. nuk ishte në Evropë, po ishte në Azi. Many of these people here they didn't like to see her. Domethënë shumë njerëz këtu nuk ju pëlqen që ta shikonin atë. Then this woman, a woman Dhe kjo grua, që ishte një grua, outside of Europe, ishte jashtë in Asia, Evropës, në Azi. spreading the love of God Ajo e shpërndau dashurinë e Perëndisë, as a foreigner, domethënë si një e huaj që ndodhej aty, unknown. e panjohur në fakt. And this was exactly the magnet that attacked the Dhe grace of God and the attention of the people. Dhe ky ishte pikërisht magneti, domethënë që tërhoqi vëmendjen e Perëndisë dhe vëmendjen e njerëzve And drejt saj. excuse me to say that the great message of Nën Terezë Dhe më falni ta them, por mesazhi i madh i Nën Terezës was that Albanian or the Balkan people Që must ishte që- not be isolated in themselves, shqiptarët ose popullet e tyre ballkanik nuk të jenë të izoluar në vetvete. as if the world was only the Balkan. Domethënë ose sikur e gjithë bota të jetë vetëm Ballkan. There are other people that also they suffer more. Domethënë ka dhe njerëz të tjerë përveç tyre që vuajnë më tepër. And this is always the envoy, the apostle of the church outside of the Dhe church. kjo është dërgesa e saj e Kishës që bën për dërguar apostullet e saj, domethënë jashtë në territoret Pope e tjera. John Paul had this apostolic interest very strong. Papa kishte këtë interesim apostolik shumë të fortë. And by giving all this honor and prestige even to Nën Terezë, Dhe duke i dhënë këtë nderim dhe prestigj kaq të madh Nën he said Terezës, to the Albanians, to all the Balkan people, ai ja u dërgoi këtë mesazh dhe shqiptarëve dhe gjithë see, njerëzve if të you Ballkanit like to solve your problem, dhe ju tha që shikoni nëse doni të zgjidhni problemet don't be tuaja, absorbed by your problem. mos u thithni komplet domethënë nga këto probleme, mos u See zhyshni your komplet në këto mission in the probleme. world. Domethënë sikur të ishit vetëm në këtë botë. It is not necessary to have big power in order to have a mission in the world. Domethënë nuk është e nevojshme të kesh një pushtet të madh për të qenë misionar në You mbar are botën. already a part that you have a message for the world. Domethënë juve jeni një pjesë që ka një mesazh për t'i dhënë botës. And may I say that, well, the effort that we do, the four of us, Domethënë, edhe unë ta them këtë që mesazhi që përpjekja që bën gjithë secili nga ne, the agreement that we signed recently, domethënë dhe ajo marrëveshja që ne nënshkruam tani it's kohë të not fundit së only for bashku. Albania. Kjo marrëveshje nuk ka vlerë vetëm It's a thjesht për message for the Shqipërinë, Balkans. po ky përbën një mesazh për It's mbar a message for Ballkanin. the modern inter-religious dialogue. Është një shembull për dialogun interfetar. Then, with his attitude towards Mama Teresa, he opened to us also what is Dhe me këtë sjellje ndaj Albania for the Terezës, future. domethënë ai na tregoi se kush është drejtimi që do të ketë Don't Shqipëria be për të absorbed by your own ardhmen. small problems. Që nuk duhet të zhytemi thjesht në problemet tonë, nuk duhet We që are pushtohemi a part of vetëm humanity nga with këto a whole. probleme. Sepse ne jemi një pjesë, domethënë, në këtë misioni që duhet të prapë në mbar botë. And always he brought new ideas. Dhe gjithmonë ai kishte për të sjellë ide të reja.